يا من يرى A i thot pra, kështu, pa dhotave, djavë një mujtë, djavë thot, nëse mund dhotoni, kështu, nëse mund dhotoni, këto pari kom me lullëzu, edhe ti, kër je i hopt të tërë, më një are, në këtë men, janë njëz me panë e manu dhe me lullë, pëjtë shpija, ala, se, jo e shatë, po e para shatë, apo, E parashat se kejt lule, kur ta parashep është kejt lule, ja nisë me t'lujt një sen mrena në zemër, e ka emni në dashurin ndaj ati që po fletë, në dashurin ndaj ati personit që po duhet me aqit votat. Sa i thot këtu pari ka me lullzu, thot këtu pari në këtë vend ku do t'je mund deputet apo kryetara, ministra, shfare do kovë dishka, thot këtu keme i pa, nëse unë, apo nëse unë, Keme i pa o gjakët ka 300 metre Edhe ti e del më njëherë fabrika e cevave, e kozharës, e likurës Fabrika patligjonave, e repave, e sheqerit Fabrika salsës Janis me pa qesët e minqurinit mush me plët me prazë të fat Dhe që ja ndrën ato t'u i baj t'u i qu për Gjermanika 8 mar kilogrami Edhe janis ti me dal në Greqi me shku me gjetë farat prazë me më njëherë Se po lullëzën fabrika të nisën Pra të hinë ti a i person me zemër Me fjallë qera A i ta ka ble zemërën për sfati ta ka ble E ti qka e bëhtu Këtu i e robnu Po i e robnu fal Kjo anë apërmet propagandës votimit Edhe premtimit A i premton Kur të vi une Gjadot kanë me qenë Kejt ka 4 lenta Ka 4 lenta Keme hec 100 kilometra në orë në përkaton Zare do gjemë mendun se qështu shëllë në këto ullët e tona Po i qojnë ka 200 metra Zare për jam qëtë kamera se a bo Mësë për jam qëtë televizori se a shpjo punë e krime Që qëni halame gropa Kur gjohë sa bo Ma ka dalë pa kërën Se sa fa asë një sen Lirono se tjerë paskën maqineri shumë fuqishme Me të bo robë pra Karjerista në një fjallë Me të bo robë Deri ku shkojnë këto hëgjo pra A ke mundësimin a kalëzut deri ku shkojnë këto Këto shkojnë aq largë Këto shkojnë aq largë Këto shkojnë aq largë Edhe njëherë po thamë sa që Ti vritësh A i këndon Se a i ma në fund të thop Por një njeri si unë më ardhë Me bo këtë lullëzim edhe këtë zhvillim Pse po shkojnë këndi kur bana Kur gjosa kjo punë Edhe me ndonë poplë i pastaj se në me këta duhet me arsjetu Me në vërtet kjo duhet me arsjetu se po lëllëzoj Lëllëzoj një me Lëllëzoj një një metre e gjysë ma di para shkallëve Në përsi të me në bot Po e lëllëzoj në gratë Të shpia Një di metre para shkallëve Lëllëzoj në tanëm këtë kënesh në borë ka lëllëzoj Një di metre para dirve ka lëllëzoj A banë me në leju me pytë Një di metre para dirve të mëlloja, atë e poshta ka lullëzu. Karjerizm, në qenë ka pra, definicioni i karjerizmit, me ndërtu një vend unë zemrën tëne.